Gjakmarja, fenomeni i ardhur nga kohrat më të vjetra, na prek sërish në mes të ditës edhe në ato vende të quajtura urbane. Ka kaluar kaq shumë kohë, është folur kaq shumë, e për fat të keq ka ende njerëz të cilët i drejtohen vetë gjysisë. Për shkak të mungesës së drejtësisë së dhënë nga institucionet, apo për shkak të temperamentit dhe kulturës, merret fare rregullaj jeta e një gruaje, e një fëmije, burri, baba i nëne, mjafton që ai të jetë pjesëtar i familjes kundërshtare, apo e thënë në termat e gjakmarjes, familjes në gjak. Jeta që vion për autorin dhe jo vetëm, por gjithë familjen, i ngjan më pas një tmerri që nuk ka fund, një ankthi që vazhdon dhe një pyetje që endet në kokën e gjithë secilit. Çfarë do të ndodhë tani? Cila do të jetë koka tjetër që do të pritet? Një histori e tillë është edhe ajo e familjes Pisha nga qyteti Elbasanit, e cila prej 2 dekadash tashmë është në gjak me familjen Korra. Gjithçka ka nisur në vitin 1994, kur Arturi 21 vjeç në Zënke Sipër vritet nga Qemal Korra. Disa vite më pas, në 1999, Hyshmet Pisha, xhaxha i viktimës, është pallur fajtor për vrasjen e Qemal Korrës dhe është dënuar me 17 vite burg. E kreu dënimin e tij, por duke përfituar nga ligji dhe amnistia, e mbylli me 10 vite burg. Vetëm rreth 2 javë pasi kishte fituar lirinë, ai është vrarë me armë zjarri teksa pinte një birë, i ulur në një lokal pranë kryqëzimit të teatrit Skampa në Elbasan. Nga plumbat e destinuar për trupin e Hyshmet Pishës, ka ngelur e plagosur dhe një kalimtare e rastit. Autori është larguar me shpejtësi nga vendngjarja, por policia ka zbuluar shumë shpejt duke e shpallur në kërkim Festim Korrën. Ai është ende në arrati, ndërsa gjykata ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me 33 vite burg. Ditën e nesër, me pritet një tjetër gjykim nga apeli, dhe Hasan Pisha deklaron se nëse tentohet të manipulohet dhe të ulet dënimi, atëherë gjykata nuk ka bërë gjë tjetër, veç se i ka shtyrë në një tjetër hakmarrje.